Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se herën e kalume I kemi vendosë katin e dytë mbretërisë ose kosherës, sot domethënë kemi filluar me kontrollin e kateve të dyta ose më saktë me zgjerimin e mbretërive. Domethënë, do shohim nëse mbretëria ka nevojë për tu zgjeruar ose jo. Zgjerimi fillon nga kati I parë në kat dytë, që do të thotë, shikohen kornizat që janë me pjellje në kat parë edhe ato që janë të mundura vendosen në kat të dytë. Heqim diafragmën. E kemi thënë rëndësinë që ka diafragmat te mbretërit, domethënë nuk lejon mbretëreshën që të kalojnë në kat të dytë, që të fillojnë hedhjen e larvave në kat të dytë, sepse kati I dytë e dim që është për mbledhjen e mjaltit. Akoma nuk ka ardhur sezoni I mjaltit, por vendosja e katit bëhet edhe për arsyen e zgjerimit të mbretërisë. Tani vazhdojmë me kontrollin e kornizave. Siç kemi thënë në çdo video, korniza e parë gjithmonë është me ushqim. Heqim dhe shiritat me acid oksilik që janë përdoren për eliminimin e varros nëpërmjet aromës që lëshojnë tek kosherja. Shohim dhe kornizën e dytë. Duhet të themi mashallah për arsye se në momentin që mbretëresha fillon punën që në kornizën e dytë, do të thotë që jemi në një situatë të mirë. Shohim dhe kornizën e tretë. Kemi pjelluri, gjithashtu edhe për dhe ushqim. Do ta veçojmë këtë kornizë pasi do shohim dhe kornizat e tjera në mbretëri, edhe do shohim nëse kemi kornizat e tjera për t'i kaluar lart. Ajo është një ndër kornizat që mund të kalohet lart pasi ka pjelluri, edhe pjellja është e vulosur edhe gati për të dalë. Shohim dhe kornizën tjetër. Atëherë, kjo është korniza që ne kemi vendosur kur vendosëm katin e dytë dhe shohim që mbretëresha e ka punuar dhe ka hedhur larvat e saj te pjesa bosh. Ndërsa pjesa e verdhë që pat te korniza është poleni, ushqim që e përdor bleta. Duhet ta qetësojmë bletën vazhdimisht me tym, që mos na acarohet. Shohim dhe këtë kornizë që është me pjellje të vulosur, por dhe pjellje të re. E rëndësishme është që kemi ushqim për mbretërinë edhe pjelluri. Ushqimi tregon që mbretëria është e shëndetshme, ndërsa pjelluria tregon që mbretëria ka ushtri dhe mund të punojë.
Dhe kjo është një ndër kornizat që kemi vendosur kur kemi bërë vendosin e katit. Siç mund ta shihni, janë hedhur dhe larvat e reja. Domethënë punimi deri tani me kornizat që ne kemi vendosur është për të thënë mashallah. Pasi mbretëresha ka punuar. Shohim dhe kornizën tjetër. Shohim që nga të dy anët është e vulosur. Edhe mund të përdoret për në kat të dytë. Shohim dhe dy kornizat e fundit. Shohim që dhe kjo kornizë është e mirë për të vendosur sipër, por që duhet të gjejmë momën, sepse pa gjetur momën ose mbretëreshën, nuk mund të kryejmë asnjë lloj pune në katin e dytë. Deri tani se kemi gjetur mbretëreshën. Me siguri do na duhet që t'i bëjmë dhe një kontroll të dytë, sepse si thash duhet më patjetër që të gjejmë mbretëreshën. Mbretëresha ekziston mundësia që të ketë kaluar dhe në katin e dytë, por duke qenë se kemi vendosur diafragëm dhe diafragma vendoset për të mos kaluar mbretëresha sipër. Kontrollojmë nëse mbretëresha është në kornizat që ne kemi zgjedhur për të kaluar në kat të dytë. Tani, si fillim, duke qenë se kemi zgjedhur të vendosim dy korniza sipër, bëjmë përzgjedhjen e kornizave që do vendosim në katin e punës të mbretërisë. Edhe kornizat që duhet vendosen poshtë duhet jenë korniza të rregullta që mbretëreshat i përdorin direkt për pjelluri, si në këtë rast, siç e shihni. Kjo është një kornizë e rregullt dhe duhet vendoset në katin e parë. Tani do bëjmë kontrollin për mbretëreshën në katin e dytë, qofse na ka kaluar në kat dytë ose jo. Akoma se kemi gjetur mbretëreshën.
Shohim që në katin e dytë ka dalë dhe pjellja që kemi vendosur, domethënë kur bëm vendosjen e katit, siç mund ta shihni. Miza e re ka dalë edhe mbretëria është zgjeruar. Shohim dhe kornizën tjetër. Dhe këtu pjelljet e vulosura kanë dalë, domethënë bletët e reja kanë dalë, siç e shihni. Shohim dhe kornizën tjetër. Që është me ushqim. Pra, duke qenë se në katin e dytë nuk e kishim mbretëreshën, do na duhet ta kontrollojmë përsëri katin e parë, sepse siç thash, ne nuk mund të bëjmë asnjë veprim në katin e dytë nëse nuk gjejmë mbretëreshën. Vendosim dhe kapakun sipër që pletat mos acarohet, edhe tani do na duhet ta kontrollojmë për së dyti mbretërinë. Gjithmonë e qetësojmë me tymusën, është shumë e rëndësishme për ta mbajtur mbretërinë të qetë. Kontrollojmë për mbretëreshën, siç thamë. Duhet që të mos i vrasim, sepse siç e dim, domethënë nëse njën nga bletët vritet, ato lëshojnë një aromë që sinjalizojnë bletët e tjera për t'u mbrojtur ose sulmuar. Kontrolli që duhet bërë për mbretëreshën janë kornizat të cilat janë gati për të hedhur larva, sepse siç e dim, domethënë mbretëresha gjithmonë qëndron tek kornizat që janë për punë. Ja ku është dhe mbretëresha. Okej, tani jemi të qetë. Tani mund vazhdojmë punën me kornizat që kemi nxjerr për t'i vendosur në katin e dytë, që të bëjmë zgjerimin e mbretërisë. Vendosim dhe shiritat. Tani do na duhet që të vendosim dhe kornizat, që thash pak më parë, që duhet janë korniza të mira në gjendje pune. Gjithmonë vendoset në radhën e 3 ose të 4, sepse në kornizat në mes mbretëresha punon më shumë se sa në kornizat anash. Pasi në kornizat anash mbretëresha hedh më shumë ushqim.
vazhdojmë radhitjen e kornizave. Tani duke qenë se kemi nxjerrë 2 korniza, do na duhet të vendosim 2 korniza, pasi e dim që zgjohet gjithë janë me 10 korniza, domethënë duhen me patjetër 10 korniza. Si që shohim, kjo korniza na doli pak si e gjatë. Do na duhet që ta vendosim çik me vështirësi, pasi edhe propolisi që bleta vendos në këto kohë na pengon dhe me punën. Okej, tani kemi vendosur 2 kornizat e reja, që do thotë në katin e parë pam që mbretëresha nuk kishte domethënë vend për të pjellur, dhe arsyeja, domethënë për të zgjeruar mbretërinë, arsyeja ishte që të merrnim 2 korniza me pjellje të vulosur, e cila është gati për të dalë. Si e dallojmë që është gati për të dalë? E dallojmë në faktin që pjellja është e zezë, siç e shihni, është gati për të dalë. Dhe kjo kornizë mund të vendoset në katin e dytë, që do të thotë vendoset në katin e dytë edhe për disa ditë del, edhe mbretëria zhvillohet, domethënë shtohet, ndërkohë që në katin e parë vendosëm kornizat që janë bosh, të reja ose kornizat e punës, që mbretëresha të vendosin larvat e reja. Gjithmonë kapaku vendoset para bledhës, që bledha që është mbi kapak të futet brenda në zgjua dhe të mos acarohet. Vendosim kornizat brenda në kat dytë. Gjithmonë kornizat që kalojnë nga kati i parë në kat të dytë i vendosim në mes, sepse siç e dim, domethënë pjellja kërkon një temperaturë të përshtatshme për të dalë. Kështu që temperaturën e sigurojnë bletët, numri ose sasia e bletëve. Pra zgjerimi i mbretërisë domethënë bëhet një herë në 5 ditë ose 7 ditë, domethënë në çdo kontroll që bëhet kontroll në katin e parë, nëse kemi, domethënë shohim nëse mbretëresha ka vend për të lëshuar larvat e saj ose janë. Nëse mbretëresha nuk ka vend për të lëshuar larvat e saj, do të thotë që ka ardhur momenti që kjo mbretëri të zhvillohet. Dhe për këtë arsye merren kornizat në pjellje, vendosen sipër. Dhe në këtë mënyrë ne kemi zgjeruar mbretërinë, ose më saktë i kemi dhënë mundësinë që kjo mbretëri të zhvillohet, si në ushtri, por ashtu edhe në punimin e sezonit të mjaltit. Sepse është e rëndësishme që në momentin që vjen sezoni i mjaltit, mbretëria duhet të ketë një sasi ushtrie të përshtatshme për të mbledhur ushqimin që i nevojitet ose jo. Atëherë, ky ishte i gjithë informacioni ose ajo që ne përcollëm nga puna ose kontrolli i bërë sot. Faleminderit dhe ju përshëndes.